Disa u thyen e disa u nxorën nga dheu. Kështu dikush dëmtoi rreth 15 gurë të varrezave muslimane në lagjën Arbëria në Prishtinë. Për ta parë nga afër dëmin e shkaktuar, këtu të premtë të ndalën prijes fetar e zyrtar ndërkombëtar. Nga Bashkësia Islame në Prishtinë thonë se është shqetësuese që kjo ka ndodhur pikërisht afër festës së Kurban Bajramit. Na ka prekë rasti që është prakt të festës së Kurban Bajramit, që me siguri edhe ato familje kur shkojnë me vizitue varrezat në ditën e Bajramit, kanë mundi shumë të prekun. Kryimami Burhan Hashani tregon se në Islam trajtimi dinjitos i varrezave është kusht fetar. Aty ku i kemi varros me të dashurit tonë, duhet të kemi një kujdes të veçantë, me të cilin kujdes na ka urdhëruar edhe vetë për pejgamberi dërguar i Zotit dhe na urdhëron edhe Islami. E në reagimin e OSBE-s bëhet thirrje që ky rast të zbardhet sa më parë. Vandalizimi i varrëve nuk është vetëm mos respektimi të vdekurve, por edhe dëm për familjet dhe komunitetet. Ne u bëjmë thirrje agjencive dhe institucioneve të zbatimit të ligjit që të kryejnë një hetim të plotë, të hedhin dritë mbi çështjen dhe të çojnë ata që janë përgjegjës para drejtësisë. E për një gjë të tillë janë duke punuar në policinë e Kosovës. Zëdhënësi i këtij institucioni në Prishtinë, Bajram Krasniqi, tha se janë duke hetuar rastin dhe se deri më tani nuk kanë të dyshuar.